Basketbollistët e Vllaznisë kanë arritur një tjetër fitore në kampionat, këtë herë ndaj ekipit të Ardhmërisë. Një fitore që në fakt ka qenë dramatike, sepse është arritur vetëm në sekondat e fundit të ndeshjes. Ka qenë një kosh i zhënuar nga amerikani Palmer, 9 sekonda para fundit, që i ka dhënë fitoren ku qëbluve me shifra 66-64. Por pavarësisht kësaj, ka qenë një fitore që ka vlerësuar, sepse më të, ata kanë siguruar përfundimisht vendin e dytë në renditje në prag të ndeshjeve të play-offit. Takimi i fundit ndaj Ardhmërisë ndoshta nuk ishte vlerësuar atë sa duhet nga Dranët. Stafi teknik është munduar t'i jap hapësira të duhura edhe lojtarëve të stolit, dhe kjo ka bërë që t'jetë ekipi kryeqytetas ai që do ta mbyllte në avantazhin e tij pjesën e parë. Edhe fillimi i pjesës së dytë është më i mirë për ekipin e drejtuar nga Shkodrani Afrim Bilali, dhe kjo ka bërë që trajneri i Vllaznisë Sarin të hedhë në fusha dhe amerikanët Free Love dhe Palmer, me të cilët loja vjen duke u rritur derisa arrihet tek barazimi i rezultatit. Rivaliteti rritet dhe do duhej një kosh i Palmer në sekondat e fundit të ndeshjes, që do t'i jepte fitoren Shkodranëve në këtë takim. Po në kuadrin e kësaj jave, Teuta është mundur nga ekipi i Tiranës, dhe kjo ka bërë që Vllaznia të shkëputë 2 pikë ekipit Durrësak, çka do të thotë tashmë se vendi i dytë është thuajse i sigurt për të. Deri në përfundim të fazës së dytë të kampionatit, Vllaznia ka për të zhvilluar edhe 2 ndeshje, ato me Kamzën në Shkodër dhe me Teutën në Durrës, dhe më njëherë pas tyre do të nisin gjysmëfinalet e kampionatit, ku ekipi Shkodran do të ndeshet sërish me Durrësakët në luftën mes tyre se kush do të jetë ekipi finalist.